Përshëndetje, unë e që tash jam të dole edhe thash të tregoj outfitin që do mi vesh për sot. Atëherë, kom vendos mi vesh këto jeanse cargo, janë me shumë gjepa. Gjithashtu, me kiti jaknën jeans, ti provoj dhe ti tregoj edhe juve se qysh do mi kombinu. E vesha këtë majicën e bardh, është qështu pakës oversize. Tash pivanaj këtë rrypin. Të provoj një herë se nuk jam e sigur. Atëherë qështu duket kjo. Pi maj rrypin. Sot është pak e nxehtë, edhe besoj që parfumi me një majicë të bardhë shkon. Qështu duket veshja. Sot vendosa me shku pakës ma sportive. Edhe tash pi veshi këto patikat. E qysh duket veshja. Përfundimi është kë. Po shkoj me qëto syzat. Edhe kështu është përfundimi. Bye!